Mirë mbrëma, miqë të mi të dashur të emisionit në zonë, muri ta kuam për sëri edhe këtë të premë të mbrëma të datës 15 shkurt 2019. Unë jam Albina dhe si gjithmonë ju kom sjell materiale fresh sa i përket artisteve tonë të dashur vendorë. Qka ka tretë të ta? A jënë të punu ata për projekte të reja muzikore, që shënë mbrëmjet e tyre muzikore. Kemi të ftuar dy mysafir që nuk po du me izbulu tani, sidomos njëri për tyre që është mjafti për folur në skenën ton dhe bën pjesë në një ndër labelat ma të shikuar dhe ma të ndjekur në vendin ton, por edhe jashtrojeve shqiptare. Se për këbët, fjallu nuk po du me izbulu, ju të dashuruarve urime dhe njëherë dita shën Valentini, shpresoj që keni kalu një mbrëmje dhe ditë këndshme dje. Kemi diçka edhe për Shën Valentinin, po nuk po du me zbulu, po du me juftu me nashiku. Për risi të fundit nga bota a shobizit, por edhe të sektorve tjerë, juftoj të nëndeshin në portalin arbresh.info dhe të nashikoni në Ziko TV. Është një ndër personat më të ndjeku në rjetin social Instagram, e kam fjallin për Shpëtim Haj. Aje ka pritur stafje në emisionin Zoom në shtëpin e ti, ku ja kemi bo befasin në nëse ti duke e pyetur disa gjëra edhe për djallin e ti Shpëtimin. Das shumë, pianisi edhe nda, ke bosi ata kur t'janisin. Shumë emisioni qëlluar, super, jeni të bishë bashdoni që shto. Pa im dere që më ke thirë, më do këtë ashtë këmë thirë në ty, bibjasë, më shpetemje. Viti perfekt, ka. Viti 2019, ja ka një super. Te i tashte një 20.000 vetë, më do këtë më kanë shtu në Instagram, se më kanë shumë aktiv që t'vetë. Se 2018 në ka fundi a njësa ka Gjermënia do punë mi kry, e 2019 a perfekt e ka njësë. E ku menu spontanesh i cenë se vrime ke po, të one është shumë interesant që shumë njerëz më bështesin. Edhe ku menu me bati shka special për ta se mdogët shumë pak e vlerësojnë që cenë që i mbështesin njerëz. Këtë thojnë fajnë derë, da mos e kanë se thojnë me zemrë, unë e thë me zemrë për që ta e ku më bo një kong ekstra për që ta njerëz që i mbështesin. Kam njësë shumica e Stratus, jënë të mbo follow. I bojnë edhe like shumë videot mija. Shyri shpesh statistika në Instagram edhe e pata mas shumë t'i kisha pas në Prishtin. Po nuk e di t'ashtë shiko Instagram, ja vëden shiko këto a janë real 100% qëto statistika veç mas shumë t'i kisha pas në Prishtin. A mone kështu i ndjej shumë njerëzit e ferizojt, të mdojnë edhe qkupit, të mdojnë tepër. Sërë që jam atë, edhe nëse dalvi që përqeve qas një foto, më në rane gjejnë venin ku jam edhe me bo foto me mu ose me më vetë nëjsa. Gjetë kanë me gjetë kanë inuse. Ose ju kanë avru që asaj sanës më doke shumë gatë. Po besoj që të ka për në me ta që i kom të kushere që kanë bo femna. Kena bo plan bile, unë e vetë këmë thonë që 2019 në këmë e bo një farë filmi. Aso do që i thje që i ka më konë, këmë dash me bëha, më nuk e di alo si kur ta bëhat, as bëhat, se jena në bisedime. One për shemëll nëse e kësha bëha një film, e bëj diçka me që jep mesaj, të mirë, pozitiv, e jo diçka të dek dikosh ose të kaj dikosh, këtë pozitive, humor. A dhe vetë kësë shyri, kur film e horror nuk shyri, se të utë në shumë. Pap. Sërë që dalë natën... Sërë që dalë natën më më thyrën me këshirë me ka një jam. Kështu që si jam, kërës jam e në i qikë. Da dasht nusën me gjithë, që shka qef vetë, veqa më i plecu pak mu. Dëshirat... Mja ble një pani. Më mgu, Më më rënë në i sen, më mgu pa kreja se mës më mgu vallaj. A ki qa me gjithë rejen si shpëtimi që shtu me po video, a vla kama? Poj, me si është kë kam qeft, ashtë një... Një si o. Një si o. Një mja valla po. Rëmu i veç... Të prapë të senë, të prishtë të... Së mund vjerë me një gjilpon... Live ka një arë vetë. Ko qef, a bëdhen, si ti në live në kush, është marak mi ledzu komende, shë athojnë, a bëdhen. A dhe knaqë të ty, bëdhen. Qura pa gjithë ndryshe. Gjithë ndryshe. Gjithë ndryshe.
që e bonëm qëto, se dyqysh e kalzon të na realitetin, qështu jena dhe qështu kena më konë gjithë. Kejtë spontane se bile ti tho, diqka se kem të e bonë janë qytet, janë qytet mirë, se dyqysh te e bonë mirë me kalzu qytetin tem. Po, të kjo thasë dashta mi pëngu, ama qështu, edhe mami pak, pak ke se kejtë smut jena, kejtë jena me gripe, edhe unë jem pak e se me gripe. Është një garë e këndshme e lojës së njohur bowling. E pikërisht në qendrën tregtare Albi Mall është rihapur Bob Bowling, ku nxënësit ju sjell atmosferë pak edhe nga rihapja dhe pronarët na kanë treguar veçantitë e kësaj qendre argëtuese. Si gjithmonë mundohemi me sjell pak në interiër dizajn dhe atë ndjenjen që e kim brenda në bolli. Përveç asoj, brisit janë vetëm në rritje me që edhe Albi është si qendër urri, edhe na e kemi për cjell njëjtën. Dhe më thonë kemi tash 12 staza, kemi pas karaoke, box një, tash kemi do t'i bojmë 2. Kjo është në projektin mas një muje. Kjo është një balans që i takon ati që e bën për me mujtë me arritë që me mujtë një musafer t'i ketë po ato në të njëjtën kohë dhe këtë jemi mundu me bo me bowling, mos më bo shumë vesë si sport, po dhe si knasësi, mandej njëjtën kohë me muzikë, me pije freskuese dhe mandej me karaoke apo dhe biljardët anash, dëmonë ushimin me restoran, dëmonë gjitha në një vend, është si shtu. Të dashur shikues të emisionin Zoom, u rikthyem përsëri në studio dhe është koha për intervistën e parë për sonte. Paralajmërova edhe në fillim të edicionit matrit të emisionin Zoom që është një artist që kohëve të fundit ka bërë bujë, sidomos vitin e fundit me projektet e tij dhe bën pjesë në labelin Pent. Me mua sonte është Lune. Mirëmbrëma, mirësekuar. Shumë mirëmbrëma edhe juve. Me çka penisim intervistën? A penisim me suksesin e projektit fundit, a me nof këntan dhe Lune? Na si tregon... aprish e si ku dëne. A përna, jo, esenca është ti me promovu vetë në mënyrën matë mirë të mëndëshme. Që shërë dhe ideja me ufut në skenën muzikore me nof kënd Lune? Po Lune e kom pas nof kënd shumë më ti, nëse që veqim karon menë, është dhe hip hop nga i, së po di, prej shumë fëmi i vogël. E tekste kom shkru shumë më ati, ma se rëzisht e kom morë vjetë, ma shumë më kanë shti haverat me rapovot në të kalzu drejtë. Edhe a më pa pas plan... talent, nuk besoj që kishe pranu, po ju mba bashkë në shtate talente dhe fate... Normal është ajo, a e pa pas talent, a e djetë, normal, po kom gunë është të muzikë të mirë, është të në dhetave dhe më me thonë që e kom di qa mirë, qa keqë. Se e këm gu shumë skenën e New Yorkit, Los Angelesit, komplet e hip-hopin e dhejta që au konë, originalin, nuk përdi që shme thonë. Edhe e këm shqit një konë, këm vazhdu e këm bo një mixtape, ka një të sanët shumë mirë, edhe së dje me labelin më të marë qitari.
Pse po mendon që është më e madhe? Në fakt na ka ndodhur kënde kemi pas prej labelave, na jena më të mirë, na jena më të mirë. Çka i bën pintat më të mirë sipas teja? Po i kena në një 5 yje për mi krys atë që dihet ajo punë, që është punë, ajo vrehet me albume, me punë, me sukses, me komplet. Ajo kanë vendosur në fakt ato yje tjerë që ju dëgjojnë, ajo keni vendosur vetes një apo çifte? Jo, ato yje i kanë vendosur publika. Okej, do të thonë kjo ka metaforikisht, se na më sfore nuk e konsiderojnë vetën, më thon as nuk po në fakt unë pa qenë krenar të pak me vetën, është as ishe motivu për me punu shumë. Qëra, ja puna krenar me konë me vetën e është normale. Apo pëtën, ama nuk mund më falendru me një sen që ta falë zotin. Nuk mund më fry me një sen që ta falë zotin. Më nështë veç më falendru për atë sen. Shtu që nërë dil jena kretë barabart. Nuk po që puna e bën me dalu njërën prej tjetër. Po ja normale është. Sa do me post talente nëse nuk i rën gata dhe nëse nuk punën. S'ke me bo kur gjë. Po, e përmende talentin, ta shpudu me të pytë kështu direkt. Cila mendon që është veçantia Lunet që mendon me qëndru në skenë? Cila mendon se? Veçantia jote si reperi. Dashuria e më që e kom për hip-hop. Është ta mën pjor, është 100%. Që ajo është puna, nuk ka qëllim tjetër. I përmende shkrimin e teksteve që i bën vetë, sidomos të këto projektet e fundet. A është nëjë kusht tjetër që ja kishe besu kështu me qaf, këtë pjesë, me t'i shkru tekstet? Normal që jo. Kor njetë. Dhe me thonë vetë gjithmonë. Nuk i reper nëse nuk i shkru në tekstet tua. Po. Kënga e fundit... Në vjen keqë, atë së në vjen keqë që ishë, po nëse se shkru në tekstet tua nuk i reper. Nuk një afton në që ujtë si pas teja. Me do dikush me gitarë e miraj për mas. Po që ashtë të pipjan si me, si me gëni publikon. Që nuk i artist, ti je... Interpretus jeti. Po. Kënga e fundit me Nime që është publiku asnjë muaj nuk i ka, ka arrit gati në shifrën 1 milion. Çka thonë për ty këto shifra të klikimeve? Ajo është normal që ndjen shumë e mirë se njerëzit e kanë pëlqyer atë këngë dhe ndjenja më e mirë që mundesh me pas kur ta vlerësojnë njerëz atë artin tënd që e bën. Po. Ama nuk i jepi, nuk e... Ajo punë nuk... Ashtu dëzën efekt mi, në kur farë mënyre. Si mi bo 1 miliard, si mi bo 10,000, si mi bo... Kërë dishin pëlqen mua dhe kërë dishin ka dole, e kom shkrit trunin në tekst edhe është sene që jo në përimej me nëj. Edhe që më vrojnë mu personalisht, tu e këshy qëfar gjendje e në të jetu edhe qëfar varfënia të bo dhe njerëz në për rrugë, nëse na si artista i njerojnë a këto sene, atërë nuk ka me full kërkush. Komplet ankesat e tyne janë vesh të shurëth. A me ndonë lune që artistat e dytëve të satme, si do mas në doshta konkurant të tjuj, për mes këngës arritin me përqu një mesaj të publiko, apo veç droga, kokaina, alkoholi, femrat, ferrarit, pse pa tjetër një femën e mire dhe një carry fort me ta të regu ty atë anën. E pse me konu në i rëndësishëm njëtën e dikujna? Psa? Pse me konë une i rëndësishëm jetën e dikujnë, ose ajo se këjë. Duhet prioritetet jenë të najën komplet dalash nëse mëjmë me thonë. Kështu që normal që une e kam për, edhe si, për detyrë si artist, ose vetë qëfar personi e mëne që du me e përqunë i mesasht të dikush. Tu e këshyrë se edhe menirim të konga menim e thonë prej shpis të emë këshyri pej dritarës të anër, dilera hojna dëllëvere është e njëta pomje. Kështu që unë e kalzoj pej bregu dilet, unë e kalzoj storin e atina që jetën Prizren, e atina që jetën Mitrovice. E gjenë vetën që atë të tekste. Është e njëta pomje. Kështu që aja është normale. Nuk thomë në që s'ku më kome bëkon për diskoteka, kome bëkon për femna, kome bëkon për ata komplet. Komerciale. Komerciale është reklam. Kje është komplet, e ke shkuptu me sen. A më normale është që, po, pedi ku peqete, po aj bif do të me kome mediat. Normal që do të më cenzuru edhe me konë dhere me një ko. Po ke fojnë fakt edhe me një intervjist tjetër nëse nuk jam gabim për punën e cenzurimeve. Që do të thëtë është bakove të fundit një farë ligje, atë kesh penalizu ty, në është anë në tekste. Po që së është në fuqita, no? Si gjithmonë... E pëse nuk është në fuqita nëse mu ma vjedh një kongë dikush edhe në së më imi bo një përgjetin. E, po të ashti... Si do ma, po dhe na i kemi këto, dhe na vujna në mediat kur nuk citohemi na dhe kur e bojnë lojmi në autoriale dhe... Kur deni njëri, kur e merë atë qështje ndurë dhe është goti me full për një tim, e mas pori do të me konë shumë informum për kulturën e hip-hopit e para. Që ti nëse nuk din për atë punë dhe e kingu 3 kongë, që pas kanë pengu ty, edhe tashtë ti po del, po full për një komplet një kulturë, që ja u kanë dru njerëzve jetat, që i kanë një njëri, një reper, i ka ushqyna 7-10 familje me atë punë,
ti del, ti nuk i kur farë informacioni për atë unë edhe për merë këtë farë punë ndorë. Po. Kështu që influencë të keqë janë një milion tjera dhere sa të vjenë muzika. Po. Kështu që... Po du me thanë që nëse dënë dikush me undiku, mjaftojnë sa në tjera, mjaftojnë klubet, mjaftojnë muzika tjera, jo ndo shta dikush që e bën punën se e dënë. Atëherë nëse nuk do t'ishte Pinta, ta ke pas në ajo ofertë tjetër për në ajo label? Shumë këm pas ofertë atjera. Cila është e mira dhe e keqa antarësimit në një label? A menon që t'penalizon se artist? Në varët prej artistit, nuk varët prej labelit. Unë e këm pas shumë oferta. Para se më shoh. Edhe vazhdon është me pas edhe tash edhe pse je. Atje ajo ndrahat ti tash. Po tash ai vetë normale që ai mos më thot mos, është unë u kry edhe njerëz që më njohin e din sa jam në lojal ndaj labelit tëm ose familjes tëm, edhe normale është që unë nuk shkoj me full mas me kërkën as kur gjaja. Atje në tjetër është ama në varet për artistit, sa është një artisti do shprum për me dhez, se ti tek e fundit je ti ai që në shkruan kontratën. Por që ju përshtatës regulave, shkur të shqip diku shef në shpitanë, i bjene në një farë mënyre. Ama është zgjedhja jote. Po, pa imponime, kuptohet. Shkjo puna, të mirat këshia, aja është... Unë e kur kom i këto, në pentë, unë e kom i allin. Problemet atina e problemet e mija. Normal. Edhe kejtë me të mira, me komplet që avina i dojna bashkë, kojna bëgë bashkë, komplet i bojna bashkë. Kështu që ne kom gjithë vetën mas mirë, dhe jam falenderuës dhe në fund, 100%, edhe nuk tolerohet asë një lëtë disrespekti për ta. Po, a kina me të ponë në një të ardhë më të afërt, ose dhe të lartë tash nuk pjau di planet juve, Pintave me pas një duet me MC Creation, ose Lori Colsone në spashtë? Po, normale, ato duetet nuk kanë me mungu kërë, edhe tash të edhe shumë, edhe pak dit, ka me dole albumi USA, ka me pas bashkëpunime shumë interesantë, edhe është një album që është shumë është nice. Edhe jem të e pritë tëne që e kom një, jem të e pritë ma shumë në shtasë fonësat. Me një edhe në tjerë të ashtë. Me një edhe tjerë, keni qa me ngu. Isha Allah, po shpresojme dhe nga bjene edhe një kopja, me dëgju edhe nga kunde që jena. Po, gjithësysh. Atë ka përkrona i kush në fillim të karierës, kur e dim që artista të ri, gjdo dite ma shumë po shtonë, si këpur dhe atë ma shiu, zi që ka të ndodha, po ka që shumë pare në muzika, për një ma po ka shumë talent, që to s'kina mujta s'na si gazetar me kuptu. Po ka shumë talent, apo në vetë a ka talent? A ka talent, apo ka në fakt talent, apo e bajnë për pare, apo për një me po din? Këshyre, ajë talentit që është ajë shijet, ajë vrejet, ku me ditë sot dhe që me nëllë dikush, ajë pa dojtë s'ka me lënë. Por që do të dhe kronë e fortë në ndërë. Unë i inspiroj në ashta shumë njerës, se unë e kure këmë bo, unë e vjetë këmë bo muzikë të dhetavë. Mixtape jam komplet është hip-hopi të dhetave në dhetave. Asë në 2000-at nuk i ka përcembile. Po, një këshilë që i kësha mujtë mja u dhonë, krejt që a dojnë me bësh me njekës ato që e dënë. U kry ma bete, nëse ki i përshëllimet këshia, nuk kime mujtë me zgotë kërë. Kime mujtë me bëkur gjë. Po, atë kam përkra ty, kur ke njësë muzikë? Fëllë mu më ka përkra, mas shumë dhe që më ka përkra është Elenili, që jena avira shumë më të. A ke pas oferë prej Francët Entertainment për me qenë pjesë të tyra? Jo. Që bën pjesë tajna në disa tjerë? Po, jam i vedeshëm për ato, po... Okej, qka do të mund të shohim të këte në të ardhëmën për pas ati plane që albume do tjetë? A do të vazhdosh me këngë solo apo duete? Po, këto e në punë që nuk e dhe në ato duete ndodhen më shumë spontanisht. Edhe kur konektuash me një artist tjetër, jenë studio me të dhe ndodhë ajo është komplet spontanisht duhet në ato. Nuk i jepi vetës presion ose me thonë mas një muje këmë e bëjshto, se mas një muje këmë e fëjshto, se fëllti me atole të bëjnë një kongë, kështu që nuk kena na si kur një tem nuk e këmë lutë kërkam për kur gjë. Okej. Ta është kalion të një pjesë që nuk kom qare pa të ngu, së më fakt nuk po të ngu që për freestyle, se e di që i shumë i nga rkume dhe në gjdoj emision e gibo. Na përdojna pak më të ngu me një pjesë pak më interesanta. Hajde. Si një artist i ri, si një qunit pashëm, po besoj që të kam shto ofertat për me qenë qoftë në shoqërimi ty nga femra, qoftë me qenë pjesë ndo shta e rethit të në të ngu. A ki femën dhune? O, nuk këm, edhe kur të bëj, kam me morë dhe shkret. Falim dherit, shumë ishte knacime të pas në emisionin zonë, të mrejtëm edhe në projektet e radhës, kur dhe që i kërë.
dashur që e vogël, e tani është bërë më tepër se dashni. Leonida Murtezi është një grimere profesioniste cila merret më shumë dukjen e fytyrave publike. Ajo ka hapur studion e saj dhe tregon më tepër për të. Mendoj që është bërë shumë vjet që unë punova për dikën, edhe vendosa nuk është që ka qenë spontanisht e tëra, kam vendosur shpejt e shpejt, po nuk është që nuk ka qenë e planifikuar. Tash e kam hapur thyse një muaj, nuk është që nuk po shkon mirë, është për momentin super. E dim që kërkesat e artisteve shqiptare janë të mëdha, sepse qëllimi i tyre i vetëm është të duken magjike në ekran. Si shkon bashkëpunimi me fytyrat publike, e thot vet Leonida. Për studion e saj personale dhe ka arritur të aranjoj data edhe për nuse për vitin 2019, por cila është veçantia e studios se Leonida Murtezi. Bashkëpunimi me fytyra publike për momentin është shumë mirë. Tani për tani jam të punu ma shumë me Fjolla Morinën edhe me Arta Bajramin edhe tjirat, po tash për tash jam të punu ma shumë me ato dyja. Është një bashkëpunim shumë i mirë, kur ta dojmë punën ta vlerësojnë, s'ka ma mirë. Ajo më tutje të regon që nuk e ka fare problem të përshtatet me kërkesat e klientëve, sepse dëshira tyre është të shkëlqenjë, por në thjeshtësi. Leonida bohën faktin se inspirot edhe nga rrjetet sociale dhe trendet botërore të grimet. Por gjithmonë duke i kombinuar me kërkesat e vajzave, disa nga punimet e saj janë këtu. Sapo e ka hapur studion e saj personale dhe ka arritur të aranjoj data edhe për nuse për vitin 2019, por cila është veçantia e studios se Leonida Murtezi. E mira e këti profesioni është se nuk është e domosdoshme gjithmonë me arë klientat vetëm studio me bo regullimin e tyre. Unë kam vendosur që për 2019 të qëndroj ofër nuseve që martohen ditën e tyre të rëndësishme, qëndrojmë gjatë gjithë dasmës bashkë me stafin ofër saj. Ajo më tutje të regon që nuk e ka fare problem të përshtatet me kërkesat e klientëve, sepse dëshira tyre është të shkëlqenjë, por në thjeshtësi. Leonida bohën faktin se inspirot edhe nga rrjetet sociale dhe trendet botërore të grimet. Por gjithmonë duke i kombinuar me kërkesat e vajzave. Disa nga punimet e saj janë këtu. Po ashtu Leonida për në zoom na ka pregadit një befasi. Besojmë të ju këtë pëlqyer storja e grimit, vazhdojmë e praktikojmë tek modelja. Kanë festuar partnerët festën e Shën Valentinit. Çfarë dhurate i kanë dhuru njëri tjetrit? Gazetarja Jon Tringa ka dalë në qytet edhe i ka marrë në pyetje ata, duke ju dhuruar edhe një dhuratë. Për çka bëhet fjalë e kuptoni në rubrikën Vox Pop. Ka lënë sot për Shën Valentin? Mirë, si çdo ditë tjera. A ke të dashur? Jo. Atëherë
Qëlla është njëra ma mirë një person single me kalu ditën e Shënë Valentinit. Si zdo dhe tjetër, vla. A që t'i ble dhuro atë grus? Atëherë, që t'ka bleja aty? E se di t'ashtë në kur shkoj më shumë. Ku kime festu sot? E se di, ma ljo se kemi ide, se... Ani merë veshë në televizionin, kështë që s'po du me... Po a iri po më shenë televizion edhe... Surpriz. Po surpriz dhe me. A i dashuru? Ndoshta. Në falj, amo që kime që anë ku i gëtë. Edhe një herë, së më të da. Më në rëzën vëtut në asë qëmë të... Pse më vëtut e asë qëmë më vëtut? Edhe një herë. A përshë këmë vesh kujtë sëtë? A i dashuru në të? Pa i s'pëdime që me thonë, apo ajo, halja s'pëdime. A këtë dashur? Kom pas. A së ki ma? Pa jena me një farë duaj... Një farë brejki. Krize. Krize. Qëtë të dashurës për Shënë Valentin? Për Shënë Valentin një trëndafel edhe një balon. Qatë ka bleja aty? E ty se di, halja së po me ta. Halja së po me ta. Qështë po me na me pesu për Shënë Valentinin sot me ta? Shënë Valentinin me dollë dikura e muzikë mirë, me kalu me ta, kohën edhe asë më shumë. Atëherë që pra edhe prej emisionit ton një trëndafel edhe jabja të dashurës, qatë ki ble bashkërti për Shënë Valentin? Shënë Valentin e kemi qëtë ditë, sot si kom blje kur gjo. Qatë ka blje e ty? Nuk e di në doshtan. Po me nani me pësu sot? Me nëjtë në shpejnë gjirë një mbrot familjar me mi. Ok, pra për emisionit tonë, për ta apër një të nëndar film? Fajtë. Kalu shumë mirë sot. Do, mirë bashkë. Mirë bashkë. Qaj ke blje grujës për Shënë Valentin? Pa e ke blje të shka me vërti. Qatë ka bleke ty? Qaj ke bleke? Kur gjë? Atër që na pëta apom një dhurat për emisionit ton? Dhe pasi. Të qaj ke bleke? Onë e në jarë që t'le ule takësi, në t'ashtë ka vërë. Qësh po menani me festuse që në Valentinin? Nuk këna organizu, qka? S'keni bukur qatë një gjë, në? Atër që për emisionit ton edhe një lullë? Kalo shumë mirë sonte. Qatë ka blej dashurë për Shënë Valentin? Halo, nuk e di vetë sa dolem për i pune. Qaj ke blej ti? Ne ku mblej një gjamper, tisha, sa kënështë i blej ma shumë. Qështë po menani me festuset Shënë Valentinin? Po ta shemi dalë, talëm dikun për darkë, qështë? Ata që prej emisionin tonë një lullë, urime, kalo shumë mirë sonte. Urime dhe juve. Për shëndetje. Qështë po kalen nësat për Shënë Valentin? Mirë, fandi, Qaj ki blej dashurës për Shënë Valentin? Ja blej va dësemi, së së fatë në vëjtë. E të qaj ki blej? Qaj pëqinë ma shumë. Dhane që është të... Qështë po menani me festu sot? Po i mirë, unë e mirë na me muzikë. Jëmë i rezervu me një restorantë. E që aty ku marë dhe dashurë. A, super. Gruën, faktë, se si ku dashurë për gruën. A të herë që prej emisionit tonë i lullë, dhuroja. Pallë një sot për Shënë Valentin? Kipli dashurës për Shënë Valentin? Se din alo, se ku kanë zua da. Surpriz! E të qaj kipli? Surpriz! Atëherë, qa keni me boson dhe qësh keni me fesu? Se din alo, qëtash e që jetën? Një dorë. Një dorë? Një shumë. Një shumë. Atëherë që e prej emisionit tonë, një lullë. Kalo shë mirë sonë dhe. Qa dole, qëtash, qëshyre një prejtë. Qa kena dalë? Ok, qa kene me boson dhe qështë kene me fesu? Fajn, kena me shetitë, pi kafe, qështë. Aha, ok, që pra prej emisionit tonë një të rëndarë për kallëf shumë mirë sonë të. Qa ke ble grujës për Shënë Valentin? Ja kom po vetë në dorat, një djallë vëgël, edhe po drajtë sartë në vashtu. Urimet, qa ke ble? Kur gjohë. Halo, kur gjohë. Kesh, një të në dorat e kohë, që që së rrati. Në dorat, një
U rikthyem përsëri në studion e emisionin Zoom dhe është koha për këndin e intervistës. Se ftuara e dytë personte është një artiste e cila për shumë vite ka qenë në pjesë e skenës sonë në profesione të ndryshme, por që ka të bëjë me pjesën e të qenurit artiste. Atër ka qenë eri në moshë, tash i ka disa vite më shumë edhe ka ardhur nga një shtet që do të na tregoj më shumë detaje vet. Është ajo Suzana Selimi. Mirëmbrëma, mirë se ke ardhur. Mirëmbrëma Albin, mirë së gjeta, faleminderit për ftesën. E tregova si një artiste që shumë vite me radhë, apo na tregon konkretisht me çka e marrë dhe çush ka qenë atë kohë të qenurit një artiste? Ishte viti 2003, kur fillova hapat e parë në Telebingo. Ishin disa artistë që kishin dëshirë me imitu, ka qenë Adelina Ismaili. Pas Adelina Ismailit, fillova me Britney Spears, Jennifer Lopez, fillova fillimin e karrierës me emitimit shumë të këngëtarëve. Pas ta kanë gjallë interesim atëherë me i pa ndështa emitimet në për televizione, kur nuk ka pas shumë televizione? Atëherë ka qenë vetëm ja Telebingo që i kanë emitu këngëtartë, dhe më thonë kemi qenë njërë njoftë edhe gjdo ja ka pas risi. Jo vetëm këngëtar vendor, po ka pas edhe të hujtë. Kështu që ka qenë një knaqësi me emitu Britney Spears në atë kohë. Qështë është prit kjo prej publikot? Miru, shprit shumë, zakonisht atëri këm pas vetëm 13 vjetë, shkollë, kritë shkolla, wow, po. Njerë e me ambicje. Pas taj, fillova me Future Stepat në shumë spotet këngëtarëve. Grupin e valzimit po, Future Step. Sa vite isha të? Kemi pas me ndërpremje, se pa ta qenë në shkollën e aktrimit, ato dy vite, se Future Stepi zakonisht nuk ka qenë çdo vit aktiv, ka shku ma shumë edhe një jashtë në për Zvicër, në për turne. Kur kam pas ndoshta në e farë gare, apo dhe gjirime në të klipëve të ndryshme? Ka pas gara jashtë, në Zvicër, në Gjermani edhe në Austri. Pasaj e kam bani rikëthe për sëri në Kosovë, kre Future Stepat kina punu në Radio Televizionin 21, me Genta Ismailin kina punu shumë, me Kenta... Po i kam disa edhe fatët, po, që kemi hullum të kuptohet për ty. Kjo ka qenë pjesa kur ishe në Telebingo me Lorën. Po, këtu ka qenë... Viti 2003. Po, okay, viti 2003. Sa shpejt po shkojnë shumë. Vitet, ishe shumë ndryshe se... Po, kam qenë vetëm 13 vjeqare, këtu ka qenë... Emitim Britney Spears. Po, ndoshta dhe veshja më shumë. Po. Në kisha lëdute ajo. Pastaj, për pos kësaj, karriera jote ka vazhdu edhe në skeqet të ndryshme humoristike, me Zyrën, me Lecën, që me Cimën, po, fatkesish. Cilat janë nostalgjit asaj kohë që i kujtanë? Kjo është një po, me Zyrën. Me thonë drejtën Albin, zakonisht kur vjen koha dhjetorit, gjirimet e vitit ri, kom bashkëpunu shumë me Eurolindin. Po. Edhe me thonë, këtë gjirimet, projektet e vitit ri, kom pasun. Edhe po ashtu edhe në Radio Televizionin 21, ka qenë ndryshe me marrë me parodi, pasaj me fillu me Gentën me Valzu, me Zanfine, oh, Nora... Po, që shë ke qitë vetën me styre angazhimeve, kur e di që gjirimet marrin begi një kohë relativisht madhe, e si do mas edhe provat të grupi valzimit ku ishe? Me thonë drejten, ka ndodhë në gazon gjumë edhe në për studia, që shumë që ka qenë muaj dhe të shumë i angazhumë, oh, prej televizionit me shkune për turne i ndryshme në Ferizaj, në Kepo. Edhe jashtë po, vajnë ndryshte. Po, se nuk e bat njëtë në kozako një gjirimet. E, dhe më thonë... Ke qenë ma konkretisht me nga të regu për publiko në pjesë e videoklipeve të këngëtarve më të njohër. Kjo po, është pjesa ku ke qenë me Genta Ismailin. Po. A vazhdojnë të mbejtë të shoqëria ndo shta flisni kur shini me njëra tjetën? Po, kur ta komi përgjësi me këjtë stradën, kem kontakte, po kanë kalu 10 vite, nuk po, janë edhe pak. E, kontakte pse në fakt kanë kalu ato vite që ndoshta... Me thonë drejtë në Albin, ish viti 2009, kër, në fakt viti 2008, kisha dëshirë pos valzimit edhe me aktrim që e merë, thash pse mus me ba dhe një kongë. Edhe ishin tre eksat ata që ishin të ba kongë për Kosova Fest, edhe më propozun mu me shku në studio të Gens për të Bukaj, me ba një kongë me ta. Unë e vesh të refrenjë më kongë. Në më thamë bashkëpunimi ka vazhdu me Gencën. Po, me Gencën për Lukën, të cilën e panderoj për spotë që më kanë si valtare, gjirime, në për koncerte ndryshme, këna pas shumë Ethno Angel-it, dikur thash ta provoj edhe me Knu, po, se nëse jeni kënë këtë... Atë ka shku, ajo pjesë. Me thamë drejtë, nuk isha dhe sigurët. Këtë është një qmen që e kemi marrë. Po, Kosova Fest, edhe këtu Gencën e patë bakongën, Gencën për Lukaj.
edhe këtë pa ta marrë çmimin e dytë edhe paraqitja skenike se kum pas edhe valtore, se pak koreografinë e se je këngëtare, të shme pas paraqitjen skenike shumë të mirë. Me u fokusua edhe te pjesa po, e paraqitjes, se ndoshta jo vetëm zëri mjafton për me u cilësu si domas interpretimi më i mirë. Po, edhe në fakt ishte domethënë spoti jam edhe xhirimi jam i fundit 2009. Ashtë si ambëlsi me të shmime. Po, me të shmime. Në vitin 2009, deshta me abo vetit një paus. Tha është duna për me, me arrit ma shumë, për me ka një kongtore që shën kretirat me amën, dhëtë me ka në gjithë shka perfekt. Balzimi, paraqitja, gjithë të në detaje. Dështa, ka penalizua dhe puna e komercialitetit, që si do mas në vite 2010 e tutje ka njësë me u ba shumë, një farë lëmshë, një farë rëmuje, po, edhe skena muzikore tash është ma ndryshë se sa viteve para prake, kur te ke qenë pjesë e saj. Me thonë drejten, tash ke koha ma shumë, nuk po më pëlqen, qysh, nuk po menojnë qysh me sjellë muzikë diçka të mirë, po menojnë qysh me ba disa, me ranë sytë gazetarve, qysh me dhejzë, ma shumë jo me dhejzë me muzikë, që kjo sot më pëlqyë në ditë sotet, të me thonë këtë koha në 2019. Si do mësë festivalet që tash kanë ra, do me thonë, kemi pas video festin, e kemi pas... Polifestin, po, top festin, këto këtë kanë qenë të gjitha ko marë pjesë, nashta jo si kongtare, po si valtare. Edhe pa, i ke po ndoshta dhe gjerat pra pas kënë që shkanë shku. Po, pra pas kënë, kom pa shumë gjerat që ndoshta shumë media nuk i din, edhe publiki nuk i menon që shë janë në televizion, nuk i din që andonë mra pa kamera. Unë në Kosova Fest, kër ku marë pjesë, kom thonë që okej, okay, ku marë shme me sene, ama kom thonë që në për festivali, ma veç ish fillimi me ditën pak a shumë për si kongtare. Që shkanë, tani kom dash më merë me bani farë pa uzët shkurt, që dikur ma vonë me sjellë diçka mirë, jo veç me ba që ashtu hajta, vetëm po bëjt diçka, po, veç për publikon. E nuk e dhe nga të pranojnë, ose po, diçka. Po, se, kom ne jetën me shumë kongtare, që është diva Adelina Ismaili, e di që për me ka një kongtare e mirë, dush me punu shumë. Edhe me pas kombi, gjitha, me pas kombi, po, normal jeta familjare, pak është po, që... Po, e viti 2009, kërë ndërpreva, thash, po duha dhe pak jetës për rojvate, për shak që nga vitin 2009, pa ta njës lidhja me burin, edhe kështu kisha qef me kushtu pak vëmendje burit, po. Ta është qështë ka vazhdu pas ta jeta jashtë vandit? Pas sa me burin vendosëm që për një jetë matë mirë, për me pas që shkina pasë nga gjithë, se burë rrjetë prej një familje, shumë të pasën, që kam në biznisin e vetë në Kroaci, në Budapest, edhe na jetojmë për momentin në Budapest, e kemë biznisin tonë atje, është shumë mirë, me krasu me jetë në Kosovë, edhe pse me Kosovë se kësha ndërë. A ti nostalgji kur këthe është, po, se di si kur jemi taku dje, wow, tha po më nga në ta diçka Prishtina, si do po, mas ku je lindi rritë. Është e vërtet, atje dhe atje është shumë mirë, jeta me mirë normalë është në Budapest, për gjithë shka si për fëmi, si për shkolla, si për gjithë shka është jeta më e mirë. Mo prapë venë, jëtë ngrejtë diqysh edhe gjithë 6 mujë vi. Nuk i qakë e ndru, bide 6 mujë shumë, hajde ma shpesh. Të këshirë mi tash që shbojnë renë. Po ashtu, pjesë të familjes të ndështë dhe vlau, që e ka një rol të rëndëse shumë në skenu, në estrad. A i mirët ma shumë me pjesën e videoklipeve dhe me rolet ndryshme në filma. Apo me ndonë tash me u rikëthi me naj parë roli, me naj parë... Epa nëse rikëthejna, asë një nuk kom u rikëthi për shemë si valtare që shkam qenë, apo si kongtare, se i kam tre fëmi, edhe ka nevoj tash me shumë për mua. Normal, këtohet. Vesh nëse këthejna, edhe nëse bëjnë i rikëthim, nështë atë këthejna si aktore. A me ndonë që pranohesh njëjtë pas 10 vite? Kom pas edhe oferta në para një vite, po e kom pas djali shumë të vogël, vlau zakonisht kur ka gjërime më propozon, apo vjen është një pjesë e shkurt, ose diçka... Me lujt. Me lujt, ose naj spot, a diçka, po i kom thamë për momentin, du me pa uzue, ta në të këshyrën. I përmendë Suzana spotet, klipet, ashtë për du me të regu për publikon, që ishe pjesë e videoklipit të Blarot, se ndoshta krejt e shikojnë këngëtore, pas një nuk e shikojnë suksesin, që ja siguro ndoshta dhe... Valtarja. Valtarja ose koreografia ndryshme. Që është tash raporti me Blarot, në qenë se në atë ko ka qenë bumi ti me klipet, pikresh me klipin që të ke qenë pjesë e saj. Me Blerën kom pas shumë bramje, me shpatin gjithashtu, jo vetëm në radio televizionin 21, kina pas shumë bramje, ndryshme Blerën atë e rukon. Ti do mos me klipe, se tash prapë edhe me mbramje muzikora, po edhe atër kur, ka qenë me klipe shumë. Po, edhe kur u merë dhe oferta me lujt me Blerën, me thonë drejte, nuk isha sigur që qatë shumë u lodha non stop me Blerën koncerte, edhe thanë njën kejtë manikejnë e vështi e valtare.
edhe dyqysh thash, ajt, se po shkese në ashta musë më qesin shumë, po, e kur shkova për sa vetëm kryesori, apo. Te pjesa dojë, më pas është pjesa me Gilin, ku ke qenë, do më thonë, me pisha dhe veshjet e, po, edhe e këto, ndryshme. Për sa e kemë su një kerografi, kështë të tamarë? Nëse ka një stelë të valzime, për shkak të çka li gjile me do me gjile me do ndoshta kena bë prova, a nëse ka qenë genta ose këngëtare të tjera kanë zgjat deri në 2 deri në 3 javë. Sa? Një javë desh me mësu këngëtaren, një javë desh me mësu na, edhe një javë që me forcu atë koreografin. A ka ndonë në herë me nga të ruhapa të në gjatë skemë? Ka ndonë këngën magjike. Kënga magjike të pjesa e... E Genta e Smajlit, kena qenë... Pat fituze. Po, pat fituqme, kena qenë 4 valtare. Edhe unë me këtë valtare për para, na ishëm shumë mirë, pa ato 2 valtare në mrapa, ato kërë pa në Ardit Gjebrejni, pa në gjitha të artista, edhe ato i harun këtë këtë koreografi. Po, sa atër me bani festival me renome, ma po, që atër... shikon, do shta dhe ashtrojeve shqiptare ka qenë problem, ta është teknologjia, do shta jemi mësume i pa, po, para 10 viteve ka qenë. Edhe, po, edhe ka qenë vetë me a koncert që më ka dështu edhe paraqitje që s'ku mujtë me marrë pjesë. A i në shkënia është të kërë i keni marrë? Të jam letë dhe ati në dyja, me qëka keni marrë? Së kena apet, dyqysh, më në ishë hajtë se ndodhin këto në ndodhë këtë artista, sa to janë nisën me qajtë për një moment, qysh në ndodhi bashkëneve me Gentën. A në Shqipëri. Po, Genta u bëha pak nervoz, ama kërë fitoj qmimin tani i kaloj. Po, ka dalë pa valtare ajo pjesë. Dëshfru me korupcit jo, pastaj. Pastaj ta një vazhdu më sol, më mësu ala ma shumë. Po, më thajtë që ke qenë me imitime e mirë. Cilat pjesë të është ka pëlqy ma shumë? Pjesa ku ke valzoj, ke haru, do shta krit problemet të rinis, apo pjesa kur ke imitu, kur je fut në rolen e dikuj tjetër? Cilat pjesë të është ka pëlqy ma shumë? Pjesa ku ke valzoj, ke haru, do shta krit problemet të rinis, apo pjesa kur ke imitu, kur je fut në rolen e dikuj tjetër? Adelinën qysh e vogële këm pas qef shumë edhe Adelina Ismaili, u ka në vetë mja këngëtare shqiptare që këmë imitu, sa tërë s'ka pas shumë u ka nga një mejta bazi gili e këto, pa Adelina u ka në ma ashtu edhe Adelina më ka pëlqy edhe Britney Spears, këto dyja, që këm pas ma përzemër edhe tjera të po, ama këto dyja në ka në ma që këm dash ma shumë të edhe këm imitu me të nëqësi. Po, nëse do rikthehesh, ndoshta me një pjesë të një filmit ose diçka, cilit pëlqen më shumë, komedia, parodia, këto, apo pjesa filmave, që është filmizori që ceke që vllajët ka pas rol aty? Me thënë drejten, kom qef mi provu të na rolet, edhe kërëm kanë shkollë të aktrimit, kom pas gjithmonë me ditë ma shumë, jo vetëm një rol edhe me qëta. Kështu që se kam problem, qëfar do roli që tu... Me ndonë që ishe për shtatë, vishjoa si horora. Jo, horor, jo, që ato të siguranti. Ase pak ma drama, ase milankolike. Ma drama, romantik, diçka. Ani e përmende romantike, Shëmë Valentinin. Shëmë Valentinin tash po më zem pa burin, veç ne kemë për shdo ditë Shëmë Valentinin. Kur të thejna në Budapest e festoj. Ke ardhë këto vetëm vetë apo me? Me tre fëmijët kom ardhëm, për shkak biznisit, po do të burim me nejtë atje, unë e kënejnaj, ose kur gjenë ajo në atje, kështu që... Me ba një verë kombinime. Kombinime, po. Kërja të regon këto fëtët, fëmijëve, që shragojnë ata, atojnë mamin e kemi pasë? Po, me thonë drejtëm, vajza e madhe ka fillu ta shkollën e valzimin në Budapest që 2 javë. Edhe kur erë ditën e parë, më tha, o, mami, tha, unë ku më valzu shumë mirë. Për një moment e kujtova vetën, unë zakonisht babi në falenderoj shumë, se babi ka ba shumë për mu. Ajo është që mi ka e papa të parë në për telebingo. Normal, kërë ki për krajën e familjes. Edhe për një moment më kujtu vetja, kërë më shku në telebingo, wow, së në shkolla të krejt, e vetë një isha one që... Isha që më mërësha me gjirime, me... A kështë doshë edhe vajza me qenë pjesë e skenës në të ardhëmën? Kështë do... Qoftë këto në qoftë në Budapest? Po, kam dëshirë edhe vajza, i kam 2 vajza një djallë. Vajza e madhe, kom pa që i ka qefë, pse jo? Veç a i këtë rëgu që së shte letë. Vjen kua, i ka zë se alërë shumë dhokët, veç e shetë asha e veta që shkollë valzimit e... Kjo është pjesa me Adelina Berishën që ke qenë pjesë e videoklipit të saj. A përna folë pak më shumë lidhe me këtë pjesë, cilë akong, cilë vetë? Kjo ka qenë viti 2007 me Adelina Berishën, këna pas gjirime në Gjilan, u ka një fabrikë. Qatë që kanë spot edhe i mirë, po ka pas edhe shumë vështërsi, pengesa. Dështë ka qenë pëta, pëta. Ka desh me një larsi shumë të lartë, edhe kur kom shku në atje, me vajzë atjera, Adelina u desh me me të poshtë.
edhe për moment ka fryt një farë frymë, diçka shto, edhe pengesa e nërna kanë marrë ata kamermanat, producenti që janë konkret ato që bënën klipin, edhe u deshta një këtë nesrit me gjiru jo atit, kështu që... I janë disa lëshime që bëjmë, po, po. Kërëdojmë profesionen, e përmande Adelinën këtu jetë me Zanfinën, pri këtu në dy motrave apë bënë një zgjedje, cilat për qarë ma shumë për ka... Me thonë drejten Adelinën e zgjedhe për... Sa? Po, Zanfina sa do që është e bukur, sa do që i ka tënat për zasë kësha thonë, në i kumë thonë edhe gjatë gjirimeve kështu, se jëmë direkte, edhe i kumë thonë që se dhe nëjë profesion tjetër, se i pat me të pa khatri, ama i pa të thonë që për konktare mu Zanfina së më përqenë e mirë ka bëhë që e kalionë. Edhe pëse ndo shta hispju dihel se këto... Por i kësaj, edhe pëse por i kësaj. Po që ata për të pyta, bile me ndodhe të vla me u rikëthy me qenë se që sa vite ke qenë. Po, nëse rikëthyna të regova që jo, asë njerë si valtare, asë njerë si konktare, si aktore. Partër me ta pa ftyrë ndikon në përmendja. Këtu jeme Arta Bajramen, kjo ende dhe kjo pauza, po lim një fëmi për rrit, po këthej. Po, në kjo me fëmije, kena bo pak interesant. Kjo është Artja Ngoldja. Po, dhe këto me Adrianin ka që në gjirimet viti 3, po. A ke marrë pjesë ndo një klip ti? Jo, vesh, më kanë zisa koncerte me të dhe kjo atër ka maj shumë bramje ndryshme, ka pas shumë gjirime, radio, televizionin, se një KTV-ja, RTK-ja, ke këto televizione, edhe kjo gjithmonë me valtare ka qenë. Dhe gjithmonë a ka zhjenë neve. Future Stepin. Future Stepin, po. E cilat jenë tash nostalgjit kur isha, isha ato më fakt valtare tjera që kanë qenë, apo këtë kanë kryu? Këtë grupi kanë kryu që të familje, në shpërndaj vetëmi Sahiti është, dhe ju rikëthin Zvicër me Beratin. A kontaktojnë? Po, kontaktojnë në Instagram nga njerë bisedojmë edhe i shoqë që jenë të punu ende. A dhe atë janë? Po, ama në Zvicër në Kosovë për momentin e kanë ndërpre. Po, a një shkolla kanë sukses edhe atje, pse jonë në sfera tjera. Që to pëtë shkonë shumë aktrimi, nëse li me ndimin tanë të kësha dhe një si këngëtore, dhe pse qmimi të këshie, po aktore. Pa, ndërit. Tu ka që një parodi me Cimën. Po, vite? 2008. 2008, fix para 11. Vite. Viteve. Okej, Suzana, ne të falenderojmë shumë. Falenderit, në fakt, për kohën që na rikëtheve, me qenë se unë jam halo e re, po... Nësia ishte dhe imja, falenderit për të presim. Të mirë presim, nëse e ki qatë ide me u rikëthy, ku do që je në vinat e te, edhe për cilë më kretë komplet atë skenën, nëse me ndonë me u rikëthy, me naj fa roli, naj diçka. Kështu që jemi në kontakt edhe bisedojmë për martutje, pse jo me ta për cilë dhe një rikëthim të andën. Falenderit shumë. Ishte knatësi. Knatësi edhe imja. Dhe si gjithmonë, rubrika ku po shkojna sjell një atmosferë të mbrëmjes muzikore të dikujt kuptohet artist vendor. Këtë herë kemi shku në shtëpia Vjetër në Dardani, ku na ka prit këngëtari dhe aktori i njohur Shqiprik Elmande. Si ka nis për të vitit 2019, a e kalon ai përfundimisht aktrimin që po merret vetëm me data muzikore, apo ka fitim atje më shumë çështë është puna me të? Detajet i sjell rubrika ku po shkojna. Një aktore këngëtar që për vite na ka argëtuar. Është ky Shqiprik Elmande që edhe vitin 2019 e nisi me angazhime të shumta. Viti 2019 ka nisë marë, nuk për mdoke që është keq, lësë më shku si veti marë, mu dhe gjithë tjerve që na shojnë edhe gjithë shqiptarë vërë. A i përpës që është aktiv në sezonën e verës në Doasma, jashtë sezonës këndon në për vendet të ndryshme, brenda dhe jashtë kufenjëve shqiptarë. A i për emisionin Zoom ndau një moment interesant. Mujtë me vequ për shemull dikush me lypë një kongë që jëmë konë të knu që atë kongë, për shemull. A vëdhen, ka thonë, a bërë me ma knu që atë kongë, i këmë thonë, për qëtojmë, këtë thonë, a po, a, okej, a vëdhen. Ate kemi parë në ekran duke aktruar në komedi, bilemi mësuar edhe me rolet e ti komikja. Por kove të fundit e ka ndërprer aktrimin. A i bje kjo që Shqipëriu po e lëvë profesionin e të qenurit aktor. Jo, asë njerë, aktrimi e du shumë, jo më shkut për kosisht, për shkak të angazhime u që i këmë posë me muzikë, edhe për shkak kanalizimit punës, për shkak se njerëzit pak e përzishën.
Këngëtare aktori Kelmendi para se të nisë të këndojnë na zbulojnë një duet që është duke u pjekur e këtë muaj mendon ta lansoj. Mi balohet vetë dhe kam një duet tjetër që pritet me u lansu në muajin shkurt me një këngëtare që nuk po e zbuloj. Ekipa Zoomit jonë gjithmonë për cjellit shumë këngëtare në përmbrëmje në Prishtinë. Faleminderit shumë që po na përcjellni, uroj që të kaloni sa më mirë këtë vetë gjithë ata që janë sonte me ne. Faleminderit Zoomit. Po vazhdojmë sonte me programin, faleminderit shumë. Kjo e tëra që kishim pregatitur edhe për një edicion të emisionit tonë. Shpresoj që ndarë të kënaqur dhe të mirë informuar me Nzon. Juftojnë që të na përcjellin edhe në rrjetet sociale, në Facebook dhe në Instagram me të njëjtin emër Nzon. Po ashtu për risi të fundit nga bota e showbizit, por edhe sektorëve të tjerë me rëndësi për ju, mund të na klikoni në www.arbresh.info dhe të na shikoni në Ziko TV. Deri në takimin ton të radhës, nuk po duam të shku pa i falendëruar bashkëpunëtorët ton. Faleminderit Mobilieris Dekra, sallonin e tepijave Rinori Center, për veshjen time si gjithmonë Busam Center, ndër kaq për dukjen time flokët dhe grimin Agon Broha. Faleminderit shumë dhe mirë që ju kemi. Natën e mirë.